duhet ndodhur, pavarësisht se për krahasit e Zotit Basha mund ta kërkojnë këtë, edhe kjo është e vetmja mundësi, sepse ata nuk kanë se çfarë japin në këtë proces, e vetmja gjë që atyre ju mundëson mundëson të mënyrën për të afruar pjesës tjetër shumicës partijës demokratike, ishte një sinceritet edhe një reflektim mbi ngjarjet që kanë ndodhur, sepse çfarë ka ndodhur në partijën demokratike duhet shikohet pikërisht në krizën që ka krijuar këtë ndarje, dhe janë pikërisht këta pasus të cilët ose kanë besuar në mënyrë të verbër për atë çfarë ju është thënë, ose kanë qenë pjesë e një loje për ndarjen e pushtetit, dhe tani duhet të reflektojnë mbi të, nuk mund të vendosin kondita, aq më pak që të përjashtojnë njerëz të caktuar nga një garë e lirë e një partie politike, sepse leadershipi nuk krijohet me emrim, por krijohet në betejat e tij me çështjet, me përkrahjen, me atë sigurinë që i krijon elektoratit për të zënë një pozicion të tillë. Mendoj që është e tejkaluar kjo gjë. Kjo tregon atë vazhdimsinë e krizës në deputetët, në një pjesë të deputetëve dhe të Partisë Demokratike që ka mbetur brenda siglës. Është një periudhë që duhet të kishte një reflektim të thellë, duhet të kishte një bashkim pa kushte, dhe kjo do të sillte, do të thënë, rigrupimin e tyre brenda vlerave të shumicës. Prandaj këto kushte nga ana tjetër nuk mund të pranohen, për arsye sepse vetë Partia Demokratike, grupi Ri Themelimet, ka kryer një proces demokratik me zgjedhje që nga baza deri në kongresin e tij. Prandaj ata kanë siguruar shumicën, kjo është shumë e qartë për të gjithë opinionin publik, dhe pakica përveç reflektimit duhet të zbatoj vullnetin e shumicës dhe t'i bashkohet partisë pa kushte, por në bazë të ideve dhe të konkurojnë si në përmjet krijimit të grupeve të tyre brenda partisë, ose të marrin një rol të caktuar që vjen nga kandidimi tyre në bazë të votës lirë dhe besimin që do të krijojnë të militantët dhe antarët e partisë.